Fëmijët e pediatrisë së Spitalit Rajonal të Fierit janë surprizuar nga një gjest i studentëve dhe ambasadorëve të Këshillit të Paqes. Dhuratat ndonëse modeste u kanë hequr për pak momente dhimbjet e sëmundjes vogëlushëve, duke u sjellë atmosferë festive. Ambasadorët për Paqe kanë kontribuar në blerjen e dhuratave simbolike për këta fëmijë, si dhe i urojnë nga zemra gëzuar për shumë vjet festa. Dhe ambasadorët për Paqe, me rastin e festave të fundvitit, dëshirojnë të lehtësojnë dhimbjet, të zbukurojnë ditës, të lumturojnë fëmijët e shtruar në spitalin pediatrik. Në pragun e festave të fundvitit, nisma të tilla do të vijojnë deri në fund të këtij muaji që çdo familje në Fier të ndjejë atmosferën e fundvitit.